Për her të parë në Shqipëri dhe rajon, vjen në Spitalin Hygeja aparatura PCT. Kjo pajisje zotëron një ndër teknikat imazherike më bashkohore dhe efektive, e cila funksionon duke kombinuar ekzaminimin PET me atë CT, të cilat prodhojnë një imazh të shpejtë të krahasuar me teknologjinë e vjetër tomografike. Mjeku nuklear dhe radiolog pranë këtij spitali Arben Dhima tregon se çfarë është kjo pajisje. Aparatura PCT është një aparatur hibride që nënkupton bashkimin e dy aparaturave, që është CT scanner ose computed tomography që bazohet mbi rezetix dhe PET që është positron emission tomography që bazohet mbi rezet gamma. Bashkimi këtyre dy aparaturave, dy teknikave tradicionale të diagnozës, bën këtë aparatur të re PET-CT. Avantazhet e kësaj teknike, këtij aparati, janë të mëdha, sepse bashkimi dy teknikave bën vlerësimin anatomik që e bën skaneri dhe vlerësimin funksional metabolik që e bën PET. Konkretisht, kjo aparatur është shumë e vlefshme në diagnozën e tumoreve malinje, në diferencimin midis një tumori mali dhe ati benign, në stadifikimin mbasi ne kemi gjetur tumorin mali, pra në gjetjen e limfonodulave ose pikave të tjera të shpërndara në trupin e njeriut. A i tregon benefitet që ka PET-CT në krahasim me skanerin apo rezonancën magnetike përsa i përket pacientëve të sëmur me kancer. Deri tani aparaturat skaner dhe rezonancë vlerësonin efektin e kemioterapisë rreth 6-7 javë, 8 javë mbas bërjes së ciklit. Ndërkohë që PET ka efekt për ta vlerësuar rreth 1 javë mbas bërjes së ciklit të kemioterapisë. Do të thotë që diferenca disa javore është shumë e vlefshme për onkologun dhe për pacientin për të parë efektin ose jo shumë më të shpejt të kemioterapisë. Një element tjetër i rëndësishëm i përdorimit të kësaj teknike është dhe zona e biopsisë. Shpeshherë me skaner ose rezonancë na ndodh që zona e biopsisë nuk është zona e përshtatshme. Atëherë vendosja e PET-it ndihmon për përqendrimin e biopsisë pikërisht në atë pikë që është e rëndësishme dhe kjo rrit elementin diagnostik të PET-it. Të gjithë ata pacientë të cilët më parë ishin të detyruar të drejtoheshin jashtë vendit për të kryer ekzaminimin PET-CT, tashmë këtë ekzaminim mund ta kryejnë me cilësi dhe çmime konkurruese vetëm pranë Spitalit Hygeja në Tiranë. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.